Atëherë, në basë shumë e shumë fushatave dhe ndërgjësimi për vakcinimi dhe nuk besoj që është një qështë që prekë vetëm Shqiprin. Unë gjua me shumë kënajsi që ju, ju jeni pjesë e disa programeve bashkëpunimi në, në mjetë universiteteve Shqiptare e universitetet hua, apo ashtu si kundë të gjua për Aldin që studion jashtë, e dim fare mirë që dhe në shumë vëndet të tjera është marë një tamasë. Për të patur një vakcinim të detyruar, si një mënyrë në momentet kër nuk reflektojt në bas Dhe ne kemi parë këtë, sepse qëfar ka ndodhur me trinë, qëfar ka ndodhur me ata që kanë që me mosha më të mdha, dhe në fund të ditës, nëse do duham që ne të kemi një vijim të procesit normal, të mësim dhenjes apo të mëzënjes në universitetet, do duhet që të jemi të vaksinuar. Ajo që ju thatë në ditë të parat filimit të vitit të ri akademik, është vërtet ka patur paqartësi për disa student, ka patur për disa të, të tjerë një lojë refuzimi për shkaket e të asaj që farë roli luan media sotë ku gjithkush prej nesh mund të publikoj një studim duke thënë që të dëmton vaksina. Por në fund të ditës ne do duhet që të qëndrojmë të kajoj që ekspertët flasin. Okay. Se sa rëndësishme është jetë e njëri u të sot dhe sa të ndikon vaksina për të ruaj të shëndetin. Ja mëse e bindur që në basë diskutime që kanë patur, qoftë të universitetet, qoftë drejtusit të universitetet, pashu dhe pedagogët, me studentet përshikojmë që jo vetëm numëri atyre që do të vaksinohen, apo që janë vaksinuar shërritur, Për pashu dhe atë një javë që lë kohë për shdo student që të vaksinojë pranë qëndrave të ofruara nga Ministria Shëndetsis pranë universiteteve, apo aty ku zhvillohet mësimi, numri tyre ka qënë me lartë. Unë besoj shumë fort që janë situatat pa zakonda. Shpesher dhe masat që janë marë nuk janë nga më të mirat mund themi, por në fundër në si ka qëllimi i mirë.